Mirë, nga kjo biset, tani e kalojmë linjen të Kemira në pjesën tjetër për a njëftuar për materialin e radhës. Mirë, tani të dashur shikues e shkuat që të vazhdojmë me një storje tjetër të përgatitur nga gazetoria jon Sofia Avdylo, e cila ka qenë prezente në tribunën që është organizuar dje në British School of Kosova me poetët Lulzim Tofa dhe Naime Beqiraj. E për ta përcjellur komplet ngjarjen e djeshme, ne e ndjekim storjen së bashku. Qendra e Kosovës PN në bashkëpunim me British School ka mbajtur takimin ku janë trajtuar temat letrare, letërsia për te kufive dhe edukimi letrar për mes leximit. Atë emocionin cilin na jepni ju si nxënës, çuditërisht nuk na japin student. Disim duket ata pak ma të ftohtë, pak ma shumë ka një varësi prej telefonave, edhe nuk është që na përfillin gjithmonë edhe rol herë gjojmë student me na ndëgju me kaq vëmendje si që për na dëgjoni ju sot këto. Përkthimi letror nuk është vetëm përkthimi thjesht i fjalëve, se letërsia përçon edhe emocion. Letërsia ka rima e pasere, letërsia ka simbole, ka krejt ato cilat i përmbon letërsia dhe naturisht, përkthyesit e letërsisë dallojnë nga përkthyesit tjerë që na i quajmë si përkthyes teknik, ata që përkthejnë për administratën, sepse nevojat e përkthimit sot janë shumë të mëdha. Poezinë mundet me përkthy vetëm poeti që e njeh në çmëti. Vërtet. Për temën e parë ka folur poeti Lulzim Tofa, ndërsa për temën e dytë studiuesja e poetja Naime Beqiraj, e cila këtë takim dhe bashkëpunimi me qendrën PN, e vlerëson si një mundësi e mirë për studentët e The British School of Kosova. Në fakt është aktivitet që ka kanë organizuar Pen Qendra e Kosovës, një asociacion shumë i rëndësishëm i shkrimtarëve botor, ku Kosova është antare që nga viti 2005. Pini ka zgjedhur disa nga institucionet e me rëndësi të Kosovës, bibliotekat e qyteteve të mëdha të Kosovës, për të diskutuar rreth librit. Dhe jom falendëruse kryesisht edhe bordit që kanë zgjedhur një shkollë vetme, të mesme, edhe pikrisht dhe British School, ku ndër të tjera punoj 3 ditë në javë në këtë shkollë dhe kam një përvojë jashtëzakonisht mirë me leximin, me nxënësit që lexojnë dhe kemi orë të tëra letërsie ku diskutohet pikërisht për libra. Dhe mund të them, ndoshta me një dozë krenarie që jemi një nga shkollat në vend ku lexohet edhe ku diskutohet për letërsi, madje edhe libra që botojnë së fundi. Pra kemi nxënës që lexojnë veprat klasikës, lexojnë veprat letërsisë moderne, lexojnë në gjuhë të huaja dhe mandej mbajmë edhe mbrenda klasëve tribun rreth leximit. Ky takim ishte po ashtu i moderuar edhe në diskutim me Sali Bashotën, sipas të cilit takimet e tilla për të diskutuar mbi temat letrare janë teje të nevojshme. E vërtet ishte një takim shumë i përzemërt, ku u debatua për dy tema mjaft të rëndësishme, e para letërsia për te kufive dhe e dyta edukimi letrar dhe leximi. Ishte një interesim shumë i madh i nxënësve të kësaj shkolle. U pa që nxënësit janë mjaft të informuar për letërsinë shqipe dhe letërsinë botërore. Takimet e tilla janë mjaft të nevojshme, sidomos për brezat e rinj. Qëllimi i këtij projekti është që të promovohet letërsia shqipe, të promovohen autorët, por edhe të debatohet për fenomene dukuri letrare që ndërlidhen me autorët veçantë, po edhe sidomos me edukimin letrar dhe me leximin. Natyrisht qëllimi i këtij projekti është që të zbulojmë talentet e reja, të cilët do të arrijnë që idet dhe pikpamjet e tyre krijuese të shprehen përmes llojeve të ndryshme të letërsisë. Tema trajtohet në kuadër të projektit kulturor edukimi letrar dhe procesi i krijues i talenteve të rinj, të cilin e ka përkrahur Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Ky diskutim i organizuar nga qendra PN tashmë është një bashkëpunim i vazhdueshëm me shkollën British School. Bashkëpunim ky i cili vlerësohet edhe nga kryetari i qendrës, Binak Helmendi.
Bashkëpunimi i pensionistëve të Kosovës me British School of Kosova ka një traditë, nëse zgaboj, 3 vjeçare. Herën e parë kemi zhvilluar një takim këtu në ditën ndërkombëtare të librit dhe atëherë ka qenë shumë i madh interesimi i nxënësve, por edhe i krijuesve të tjerë. Sot është hera e dytë që jemi këtu, edhe sot ishte një interesim i jashtëzakonshëm i nxënësve, edhe i krijuesve të tjerë. Falenderoj edhe British School-in për këtë organizim që më duket ishte i jashtëzakonshëm dhe besoj që bashkëpunimi do të vazhdoj edhe të ardhmen. Në fund të këtij aktiviteti, antarët e qendrës PN, qendrës së Kosovës, në shenjë mirënjohje shpërndajnë libra për pjesëmarrësit. Kujtojmë që ky është aktiviteti i 5 i PN.